Pushteti lokal i Prishtinës ka marrë vendim që në afatin e parë të regjistrimit të nxënësve në shkollat e mesme, të kryeqytetit të mos pranohen nxënës nga komunat e tjera. Ky vendim nuk po u duket i drejtë prindërve. Une për i kum nxjerr vërtetimin, mas pari shuna vet pej komunës, i cili më japet vërtetim mu se kam drejt me regjistru djalin, me emën, me mbiemën këtë shkollë. Ndërsa drejtori i gjimnazit Gjevde Doda, Azem Jaha, thot se këtë vendim e ka marrë pushteti komunal i Prishtinës dhe ata po veprojnë si pas këti vendimi. Ne do të zbatojmë atë që është e shënuar dhe e shpallur publikisht në mjetet e informimit. Drejtoresha arsimit në Prishtinë, Arbëria Nagafci, duke arsituar këtë vendim, përmendi disa arsye. Arsyet primarë është edhe testi i arritshmërisë, pasi ne si vjet në komunën e Prishtinës se kemi zbatuar plotësisht sipas standardeve testin e arritshmërisë. Pothuajse të gjithë nxënësit në klasën e 10 kanë mësimin pas dite dhe kemi pasur një numër të madh të mungesave të fëmijëve që udhtojnë nga fshatrat dhe komunat e tjera. Ndërsa në Ministrinë e Arsimit thonë se kjo çështje është kompetencë e pushtetit lokal. Politikat komunale i përcakton komuna. Kushtet, kriteret, kushtet për aplikim në nivel komune i precizon ligji për arsim komuna dhe ligji për veçëvrisje komunale. Ky vendim nuk vlen për afatin e dytë të regjistrimit në shkollat e mesme të Prishtinës, por aty ku ka vende të lira mund të konkurrojnë edhe nxënës nga komunat e tjera.